Shumë ka qenë. Prandaj tha dhe atë. Po pra, këtu hyn në fazën e showmanit. Pra dalëm nga kostumi i prokurorit. Po showmani, po prit, po prit, më lart. Po ti komunikimin e njeh më mirë se sa. Më lart të mbaroj se tani ti e di që ajo s'është gjuhë prej prokurori. Po ne bëjmë gjë tjetër. Nuk tregu gjuhë e prokurorit e dikush se sot. Nuk flet ashtu në prokuror. Nuk flet prokurori s'ka shanse të intimidojë. Dëgjoj se kash. Ty dhe gjithë shokëve të mi dhe të tu, bravo ju qoftë që jeni kundër historik dhe që vazhdoni me këtë rrugë. Gjuaj prokurorit, po una prospakut, nuk kushtat janë kushtat janë kundër, pse më thua kundër historik? Gjuaj atje dikush është. Po pse vuret tek unë gjëra këtu? As e kam thënë as. Po se pse do thua showman mo burr? Po prit, po të thash në një moment. Po çfarë të thuash më shumë mo burr, se ti kaq ke në dorë kaq. Kronika të lutem, a mund ta kthesh kronikën? Jo, jo, po më lër ta mbaroj. Kronika, që të përsëritet të u tani. Më lër ta mbaroj, më lër ta mbaroj. Dhe atë që thua ti që do gjuaj atje dikush është kur firmos ato. Kur ka prokuror që lëkundet thot, po prandaj të thash, prit, në një fragment të caktuar ka luajtur në shumë mënyra që janë të gjithë subjekt ose duhet do jenë ose që janë çfarë të rishti. Më shikon ti gjuhën mua aty para deputetit. Po dakord mu. O zotri, e di çfarë gjuhë shikoj unë këti dhe kolegëve se janë të gjithë nuk duhen përjashtuar. E tha dhe vet. Jemi 18. Tani të gjuhën e këtyre shikoj te aktet tonë. Nuk e shikoj gjuhën unë që del Sali Berisha, Ilir Meta, Edi Rama, ata po e kanë gjuhën që na lajnë e na lyejnë nga mëngjesi deri në darkë dhe aktet i kanë të kundërta komplet ndaj qytetarëve. Unë gjuhën e këtij e shikoj çfarë ka bërë tek ato bilancet atje. A një sekond. Unë e shikoj po pastron Shqipërinë. Një sekond. Po pastron politikën. Prit. Po e çliron. Ai përfaqëson vetëm veten e vet. Kjo është sipas ligjit, krau i spakut përfaqëson vetëm veten e vet. Se prokurorët janë autonom në vendimarrjet e tyre. Pra, ai foli edhe në emër të tyre. Dhe ai në disa raste këmbgulit duke thënë, unë këtu flas si prokuror. Po, pra. Jo si drejtues. Pse? Sepse ai e di shumë mirë, sipas ligjit, ai është thjesht drejtuesi administrativ. Pra, duhet njëri që të drejtojë një institucion. Kjo shumë mirë, ka qenë korrekt. Po nuk thashë është e kundërta. Tani, diskutimi i spakut nuk bëhet tek integriteti i një personi siç është Dubani. Kush tha më, diskutimi, e tha e teksoj vetaj. Le citoj dhe Alibej, se Alibej tha, dëgjo, ne do donim sa që më specifikoj, tha ti jenë 18 Duman. Marcela, dhe tha, shumë jemi, tha, 18 Duman. Jo, kjo s'është e vërtet. Kush tha më, kjo s'është e vërtet. Ore, po si mund të jenë 18 një prerje, më burë, normal, më që dikë, ore, ka ekipi kapiten, ka një cikalesh, ka një ashtë që të qatë. Cili ka funksionet e veta, edhe bën teknikat e veta. Në qdo ekip ka dhe lojtarë me djokër, dhe atë 18 ka lapet i tjerë një lojtë. Ore, do ketë dhe të shqitur, më dëgjohë më një sekund të lutem. Do ketë, më se shluft. Po mirë, më të lutem, më dëgjohë një sekund. Do ketë pav, do ketë. Atëre, duke qenë se çdo ekip ka dhe lojtar mediokër, sigurisht që edhe te brenda 18 që së spakut ka prokuror të cilët janë të kapur krye këput nga Edi Rama. Do të shpjegojmë tani atë. Do të shpjegoj pse. Për shkak të spakut. Unë mund të rapem. Do të diskutojmë për çështën e Edi Rama. Ka prokuror nga Sali Berisha. Do të shkojmë për bëlje gabuar. Ora e ditë se ti do të bëhesh. Ja ku është bien të dhënë se Berisha ti që ke Ramës. Po më gjikon se të shua, zotë. Po më gjikon të më që i ka mund, thot. Jo, mërë jo. Ti po fletë si zëdhe si Rama. Edvin Kondili në ka Rama, se do të ta bënd të drejtuas të spakut. Ti e ti shumë më mërë se sa ushtë. Edvin Kondili është prokurori Edi Ramës. E do të Edi Rama drejtuas të spakut. Je të akord e mua? Nuk si të da guzoni njërë me konjunkturë. Jo, jo, të lutem. Marcela, Edvin Kondili, e ti kush është? Është prokurori që ka lënë Ilir Beqen të lirë ndryshe nga gjithë të tjerë dhe Ilir Beqen çdo të premte legjiron te dera spakut. Nuk është serioze kjo tash. O zoti jurist, është faktike. O zoti jurist, është faktike. O zoti jurist. Po pra nuk mund të pas keni mbaruar punën e prokurorit dhe avokatit dhe gjykatës dhe tok pushkatimi. Në momentin, në momentin që të gjithë hetohen në arrest me burg, nuk mundet që Ilir Beqen, bëj korruptuar se të gjithë hetohet në liri. Kjo nuk mund të ndodh. Po jo më shumë i qetë jam, po nuk do të bëj. Okej, lutem regjia, na ndihmo ti këtu. Lutem, nuk është e mundur që të dhe fal. Ka ndodhur një gjë e çuditshme te spaku se harrojmë ne. Unë nuk e di cili ishte prokurori. Ekziston një prokuror në Europë që harron të mbyll dosjen, harron të prezantojë akuzën. Është prokurori i dosjes Vanjush Dakos. Sa të duash në Europë. Vanjush Dakos, të lutem. Ne arrestojmë Vanjush Dakos, prokurori i spakut poli, mos të gjithë me radhë, ke atë në dosje. Vanjush Dakos, prokurori i spakut harroi, më thonë se ati mbyll të akuzën. Dhe kupton çfarë thotë kjo? Ta nxjerrësh nga burgu me dëshirën tënde. I vetmi prokuror në Europë që nuk mbyll dosjen. Dhe kjo është punën e gjithë institucionit. Jo, jo, për kundazi. Ç'dua të them me këtë? Që jo të gjithë prokurorët janë dinjitos në atë strukturë. Aty ka prokuror me shumë dinjitet, po ka dhe prokuror kamikaz politik.
Nuk e mohova që Dumani është me shumë dinitet. Ama nuk mund të më thuash që Arben Kraja është me shumë dinitet. E kundërta është e vërtet. Ishte 3 vjet drejtues SPAK-u Arben Kraja dhe SPAK-u ishte strukturë e diskredituar. Nuk janë me dinitet ata që kanë ndosur gjatë fatit të shitet majtas që kanë me dinitet. Apo jo. Po nuk je profesori që vjen nota tani. Jo, një kundërargument. Dëgjoj se kam respekt. Një kundërargument. Ore ishte dorë më burrë se keni. Ore shikoj studio me studio, japin direktiva. Çfarë duhet të bëj SPAK-u? Çfarë duhet të bëj SPAK-u? Po pse mos kanë të drejtë të mendojnë për veprimet e një funksioni sipas teje. Ora, po sip direktiva, më bëj analizën. Po nuk i dash. Ora bëj analizën. Ora thotë, analiza është kjo. Prokurori që latë Lirvan Gjumsh Dakon duhet të shkojnë në burg. Të pëlqen? Jo, më zotë, nuk funksionon kështu. Po prit, ka ai studio. Jo, më zotë, ashtu dirë. Sa të shkojë në Barcelonë. Çfarë latë Lirvan? Ora, ja ma them, do flasim për shtetin ligjor, apo do flasim për kallatë? Ja, po s'ke punë. Ja dëgjoj. Po pra, do flasim për shtet ligjor, apo do flasim për kallatë tani? Jo, shtet të Europës. Barcelona, ta shpjegoj unë. Në asnjë shtet të Europës, në asnjë prokurori të Europës nuk ndodh që prokurori të mos mbyll hetimet dhe të burgosurit të përfundojnë afatet. Nuk ndodh. Tek SPAK-u ka ndodhur vetëm një prokuror. Vetëm me çështjen e Evan Gjush Dakos. Pra, krejt rastësisht këtë njeriu të harruan që po mbaronin afatet dhe nuk e mbyllën hetimet. Prokurori kur e shikon që nuk po mbyll dot hetimet, e di çfarë bën proceduralisht? Shkon në gjykatë dhe kërkon datë hetimesh. Ore, ti je jurist, duhet të bësh një shkresë ILD-s ta hetosh këtë gjë. Ligjërisht, po më thon prokurori kërkon datë hetimesh. Në rastin e Dakos nuk e kërkoi prokurori zgjatjen e hetimeve dhe Evan Gjush Dakos sot është i lirë.